parashikues nga ekspertiza jashtme për të parë dhe përgjikuar mbi masat të cilat na u komunikuan vetëm pak minuta më parë, I rikthehemi edhe një herë komunikatës së komitetit të ekspertëve, të cilët sot na dhanë masat e reja që do të jenë të plotfuqishme nga dita e nesërme. Do të jetë reporterja jonë Ornela Joti, e cila I ka dëgjuar dhe monitoruar me vëmendje për të na risjellë në vëmendje pikat kryesore të cilat I morëm publikisht sot. Ornela, kishim ditë që pristim shtrëngimin e masave, ato sot u bën publike si rezultat I përkeqësimit të shifrave e mesadukës dhe situatës delikate e të rënduar me pandeminë në vend. Çfarë janë pikat kryesore të cilat do duhet t'i ndjekim dhe t'i respektojmë nga nesër? Në fakt, Alba, ishin masa të pritshme dhe ndoshta edhe të vonuar ato që u morën ditën e sotme nga Komiteti I Ekspertëve, referuar edhe situatës kritike siç e cilësuan vetë ekspertët e Komitetit Teknik, por edhe specialistët tjerë të shëndetësisë. Ditën e sotme, Komiteti ka dalë thuajse me 4 vendime të marra, ajo e ndalimit të qarkullimit nga ora 8 mbrëmjes deri në orën 6 të mëngjesit të ditës së nesërme, Po, I njëjti orar do tjetë edhe për baret, restorante dhe lokalet e natës, do të mbyllen në orën 20 të mbrëmjes dhe do të rifillojnë aktivitetin në orën 6 të mëngjesit të ditës tjetër. Një tjetër vendim ka qenë për 10 bashki të vendit, aty ku konsiderohet më lart përhapja dhe transmetueshmëria e virusit. Bëhet fjalë për bashkinë e Fierit, të Vlorës, Beratit, Durrësit, Pogradecit, Gjirokastrës, Lezhës, Lushnjës dhe Kamzës, ku nga periudha 11 shkurt, pra entja 11 shkurtit, dita e nesërme dhe deri në të premten e 26 shkurtit, shkollat, nxënësit e shkollave të mesme do ta zhvillojnë mësimin sipas skenarit të tretë, që do thotë do të qëndrojnë në shtëpi dhe çdo gjë do të kthehet online. Një tjetër vendim I Komitetit të Ekspertëve ka qenë ai I universiteteve. Komiteti ka dalë me vendimin që shkollat e larta duhet të zgjasin sezonin e provimeve si rallëherë për të kombinuar rikthimin e studentëve sipas protokolleve anti-Covid në auditore me prodhimet online në varësi të sigurisht të degëve dhe specifikave që ka çdo universitet. Për herë të parë pas vendimit të Komitetit të Ekspertëve, sezoni provimeve edhe për studentët e të gjitha universiteteve publike dhe private këtë vit do të jetë më zgjatur. Këto kanë qenë Alba le të themi 4 vendime që u morën nga ekspertët siç e theksova dhe mund të them që vendimet para këtyre të sotmeve kanë qenë në ditët e para të janarit ku pati le të themi një lloj lehtësimi masash apo zgjatje të orarit të qarkullimit, ku siç e dim ka qenë ora 22:30 e mbrëmjes. Ornela, për kuriozitet le të ndalojmë në një prej pikave të komunikuara ditën e sotme dhe kam fjalën për mësimin online. Vëmëreti përmendë qendra dhe qytetet kryesore të cilat do duhet të zbatojnë këtë rregull dhe është një hartografi gjeografike e caktuar. Pse nuk ka një vendim të përgjithshëm për të gjitha shkollat një lloj për këto dy javë? Nëse do t'i referohen vendimit të Komitetit e Ekspertëve dhe si që thash edhe pak më lartë Alba, janë 10 bashki të cilat janë përcaktuar që të gjithë nxënësit e arsimit mesëm, tashmë, nga dita e nesërme, do t'a vazhdojnë dhe për dy javë të tjera do t'a vazhdojnë mësimin vetëm online. Si pas e ekspertëve, në këto bashki, përfshirë këtu Tirana e cila është vatra kryesore COVID-19, por edhe në bashkit e tjera, Fieri, Vlora, Berati, Durrësi, Gjirokastra, Lezhë, Lushnja, Pogradeci dhe Kamza, pasi si pas specialistëve ka numër të shtuar të infektimeve ditët e fundit dhe jo vetëm kaq, por është vënë re që tek të rinjtë këtë periud ka një transmetueshmëri të lartë dhe infektime të koronavirusit. Shefja dhe drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik deklaroi që këtë periud nuk kemi vetëm grup moshën 45 dhe 65 vjeçarë të cilët janë, le të themi, në krye ose më të infektuarit nga COVID-19 këtë periud, por kemi edhe moshat e reja 15 deri 25 vjeçarët, si duket nga qëndrimi gjatë në shkollë, por edhe në ambientet të hapura dhe të mbyllura këtë periudhë dimri, ka bërë që infektueshmëria tek ta të jetë e lartë. Kjo ka qenë një nga arsyet që ka çuar Komitetin e Ekspertëve për të marrë një masë të tillë dy javore vetëm në bashkit më të prekura nga COVID-19 dhe kryesisht në këto grup mosha, por u la të kuptohet nga ekspertët që vetëm pas dy javësh për të parë se si do të jenë shifrat e infektimeve, do të ketë vendime të tjera nëse do të kemi shtrëngim të masave apo lirim të këtyre masave që u morën ditën e sotme. Ornela, një element alarmant i cili natyrisht ka marrë dhe vëmendjen e publikut që po ndiqte me interes komunikimin e sotëm është pa diskutim dyshimet e shtuara e gatit konfirmuara që presin një risinjalizim që vjen nga laboratori I Londrës për prezencën e dy mutacioneve të COVID-19, variantit afrikan dhe atij britanik. Çfarë u tha më tepër nga ekspertiza në këtë drejtim?
Në fakt, Alba, asnjëherë, të paktën kohët e fundit, ekspertët e shëndetit publik nuk e kanë përjashtuar qarkullimin e variantave të reja të COVID-19-s, krahas atij klasiku tashmë që qarkullon në mbar botën. Ditën e sotme, shefja e sëmundjeve infektive në Institutin e Shëndetit Publik, zonja Silva Bino, deklaroi që me gjas ne kemi të dyja variantet e COVID-19-s, kemi variantin britanik, jo zyrtarisht, por të gjitha këto janë dyshime sa I përket rritjes së infektimeve në popullat, ritheksoi variantin britanik që është shfaqur në Britaninë e Madhe që në muajin shtator, por edhe variantin e Afrikës së Jugut. Madje sipas Binos, u theksua që ky I fundit varianti I Afrikës mendohet që të jetë edhe më rrezikshëm, pasi jo vetëm që ka përhapje të lartë, por ka edhe klinik më të rënd, madje ka shkaktuar sipas saj edhe komplikacione të rënda edhe tek fëmijët, gjë që të paktën deri tek varianti klasik I COVID-19-s edhe tek ai britanik nuk ka pasur shenja dhe problematika kaq të mëdha tek grupmoshat e reja dhe kryesisht tek fëmijët. Gjithsesi zonja Bino deklaroi që në Britaninë e Madhe në laboratorin e referencës aty ku bëhet edhe sekuencimi për të ndarë nëse është COVID-19-a klasik apo janë mutacione specifike, janë çuar rreth 50 mostra të dyshuara nga qytetarët shqiptar dhe pritet konfirmimi nga laboratori I Britanisë së Madhe nëse 50 rastet e dyshuara me syre mund të ketë gjasa nëse do të ketë të prekur nga mutacionet e reja apo jo. Por tashmë ajo që dihet Alba dhe është fakt është që Shqipëria ashtu si edhe vendet e tjera ka një rritje të lartë të infektimeve nga COVID-19, ka përhapje të transmetueshmërisë. Kemi rritje të shtrimeve në spital, vetëm ditën e djeshme janë raportuar rreth 500 të shtruar në spital, 24 orët e fundit janë rritur edhe humbjet e jetës, vetëm 16 persona kanë humbur jetën 24 orët e fundit, ndërkohë që kanë rezultuar pozitiv të prekur nga COVID-19 mbi 1200 qytetarë. Ndërkohë që ndryshe nga vendet e tjera, si nga vendet qinje apo edhe vendet Europës apo edhe më të largta, Shqipëria po ndjek një politik tjetër sa I përket masave. Vetëm ditën e sotme pam një shtrëngim të masave, u theksua nga Ministria e Shëndetësisë që për herë të parë pas shumë muajsh që task force-a do të jetë non-stop, edhe pse në një farë mënyre Ministria e Shëndetësisë bëri një fajsim, le të themi, ndaj qytetarëve të cilët nuk kanë respektuar masat, por edhe ndaj bizneseve, kryesisht lokaleve dhe transportit publik. Ajo tha që gjithë kjo situatë ka ardhur edhe për shkak të relaksimit të situatës pas festave të vitit të ri, por për herë të parë, pas shumë kohësh, përmendi edhe task force-ën. Duhet thënë Alba që të gjithë kemi vënë re në baret, në restorantet, jo vetëm të kryeqytetit, por edhe në qytetet e tjera, task force-a këtë kohë nuk është dukur. Madje ajo nuk u pa se edhe për festat e fund vitit, kur të gjithë qytetarët, një pjesë e konsiderueshme, ju drejtuan qyteteve të ndryshme për të festuar festat e fund vitit dhe ishte po ajo task force që nuk mori asnjë mas për të parandaluar apo për të vendosur gjoba si në biznese, ashtu edhe tek qytetarët. Ndërkohë që është po policia e rendit, ashtu edhe policia bashkiake që teksa kalon sot në rrugë, nuk ka asnjë mas dhe asnjë gjob ndaj qytetarëve që nuk respektojnë masat, qoftë edhe me vendosjen e maskës. E me sa duket Ornela, sot u dhanë sinjalet për nevojën e reaktivizimit të kësaj task force kaq të domosdoshme në këto ditë. Përjedhoi nga dita e nesërme, agjenda jonë ditore e të gjithëve ndryshon duke mbyllur gjithçka çdo aktivitet deri në orën 20. Unë të falenderoj shumë për informacionin e detajuar që ndave me ne.